As një fitore në 4 ndeshjet e fundit, vetëm 2 pikë të vit. Janë shifra që nuk i shkojnë për shtat një ekipi që synon titullin kampion. Partizani ka të vështirë të reagojë, shifrat flasin për krizë, por trajneri Koliria nuk e shën në këtë mënyrë. Tekniku i Demave befasoi jo pak pas blofit të Rallës, barazimit kundër Egnatias. Në sytë italianit është një hap pozitiv përpara. Thuasen në asnjë rast gjatë këtij sezoni, edhe kur ishin 4 pikë përpara Tiranës, Kolira nuk foli kurrë për titull, por e bëri diçka të tillë pas fitës kundër Egnatias. Jam shumë i kënaqur me paraqitjen. Shpresoj që skuadra ta shohë një hap pozitiv. Nëse ekipi bindet dhe vjen me këto paraqitje, do të kemi edhe ne në gar për të fituar kampionatin, u shpreh trajneri Partizanit. Kjo deklarata apo sjellja e Kolilës nuk janë pritur mirë nga ambientin në shtëpinë e kuqe. Ish lojtar, tifoz dhe shumë të tjerë janë kundër tij.